Kapet dhe vjet në pranga, 31 vjeçari dënuar me 19 vjet burgim për një vrasje me mjet prerës thik të kryer në vitin 2019. Shërbimet e komisariatit të policisë Fier në bashkëpunim me seksionin për hetimin e krimeve të rënda të DVP Fier kanë organizuar operacionin policor të koduar Sharp, si rezultati të cilit u kap shtetasi i shpallur në kërkim Sadri Selaci, 31 vjeç. Gjykata e shkallës së parë e juridiksionit të përgjithshëm Fier me vendim të datës 06/07/2023 e ka dënuar këtë shtetas me 19 vjet burgim për veprën penale vrasje me dashje kryer në bashkëpunim. Më datë 18/8/2019 në vendin e quajtur Ura e Zharrës, ky shtetas në bashkëpunim me shtetasin KM, që aktualisht vuan dënimin në IEVP, ka vrarë me mjet prerës thik shtetasin FS. Gjithashtu vazhdojnë aksionet policore të përditshme në kuadër të mega operacionit antidrog Tempulli 2 në Fier. Kapet në flagrancë me doza kokaine të gatshme për shitje një shtetas. Komisariati i policisë Fier në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve të DVP Fier kapi në flagrancë dhe vuri në pranga shtetasin DR, 32 vjeç banues në fshatin Luar, Roskovec. Gjatë kontrollit fizik ndaj tij dhe kontrollit në automjetin që drejtonte, u gjetën 35 doza lëndë të dyshuar narkotike kokainë gati për shitje. Ju sekuestruan 35 dozat e lëndës së dyshuar narkotike kokainë, dy celular dhe automjeti tip Volkswagen që përdorte 32 vjeçari për këtë veprimtari kriminale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier.